Po duhet me pas. Mbështetja asnjëherë nuk është e bollshme. Deri tash drejt më thon gati se ish kujon. Nuk u kon fajin ndoshta gjithçka i aty në pak edhe jonia se nuk jemi kon as aktiv, por ato vetëm kishim aktiv. Jemi anashkallu pak. Për momentin nuk kemi, por shpresoj që ta nuk kena me pas. Mendoj që po duhet me pas, sidomos firmave që janë rritje, besoj që duhet me pas mbështetje. Na duhet të t'indimojmë klientat tonë prej A's deri në Z, edhe që na e quim projekt me qëtë sa ndonë. Mbështetje asnjëherë nuk është e bollshme, edhe ka nevojt përpos mbështetjes financiare, me pas edhe mbështetje në lehtësimin e procedurave, edhe në informimin e qytetarëve rreth kësaj industrisë.